Kërkesa e Kosovës për të bërë pjesë e vendeve të kartës së Adriatikut ka shkaktuar një incident diplomatik në takimin e Komisionit të Partneritetit në nivel të ministrave të punëve të jashtme të kartës Shtetet e Bashkuara të Amerikës Adriatike. Ambasadori serb pas kërkesës së Kosovës është larguar në mënyrë demonstrative nga salla, ndërkohë që kundër saj ka votuar Bosnia e Hercegovina. Për sa i përket përfaqësimit të Serbisë dhe largimit të përfaqësuesit të saj nga salla, ky është një qëndrim i palës serbe. Unë jam një mandatuar për të artikuluar interesat e Shqipërisë dhe jo interesat e Serbisë. Ne si Shqipëri do të dëshironim një gjithë përfshirje në këtë nisëm, duke qenë se konsiderohet si paradhon për antarësimin e vendeve në NATO dhe garanton nga ana tjetër një përfshirje më të madhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rajon përmes programeve të bashkëpunimit në fusha ndryshme që prekin elementet e sigurisë. Takimi u fokusua në trajtimin e tematikave të tilla si situata e sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, forcimi bashkëpunimit rajonal mes vendeve anëtare dhe vëzhguese të A5 në funksion të integrimit të plot euroatlantik të rajonit, si dhe shqyrtoi rrugët e intensifikimit të bashkëpunimit rajonal dhe rëndësinë e zgjerimit të kartës e Adriatikut për përballimin e sfidave të përbashkëta të sigurisë. Në përfundim të kryesimit një vjeçar të Shqipërisë, kryesinë e radhës për vitin 2015 e mori Bosnjën dhe Hercegovina.